Por kur dëgjojnë debate, thonë, sa e mirë informuar, e lexuar, e shkolluar, dhe kjo është surpriza më e bukur që ke ti. Se të shkojnë, surprize, e dini njerë që jam inxhiniere. Ka është një surprizë. Po, inxhiniere... Si reagove kur thashu ne ke bler diplomën, ti hop, vetëm ti reagove, se reagojnë në një tjetër. Ishte reagim perfekt. A pra, këtë po të them, arma jo dhe fort. Arma A, është që ti i surprizon me trurin tënë, dhe e dyta edhe nga paraqitja. E treta, je... E ti të mendoj mirë të të jo, nuk e konfliktuale. Ti kur futesh në debat, jep një zgjidhje, nuk ofendon, nuk si këto, që kanë gjënë ca olëta, ca këto, se së mbajnë mund tani, ulërim. Dhe kjo përbën rezik për atë, edhe për femër tjetër. Që fëse ajo të bëri sot, ne zë të bëjt dikush tjetër, do bëjnë 2, do bëjnë 3, sepse strategje lojës është atil. Unë nuk po e mbroj, më po të mbroj ty. Pra ti, në psikikën time, ke këto armë të forte që rezikon femrat e tjera, por edhe qunat. Qa do të them unë tjetër tani? Do të të shpik në një gjë këshu? Jo, nuk është se unë e ndjej vetëm në... Po qa do të them unë? Jo, këshu, në këtën loj, unë them që jam në sensin se kanë ta lojtarë fort, është lojtarë që nga të zvonë, krijon situata, e këto më bëndjëra. Dhe... Vetëm për këtën, unë them, që lojtari nuk jam njëri... Lojtarë fort ishte po ishte në heshtje, po ishte me punë. Visi lojtarë fort, po zbën dhe konflikte dhe bate. Po problemi i visi që nuk edhe në ato gjëra që i kërkoni një mendim, ai nuk mirë atë nga fundi. Po s'është ishte një këtë që lojtari i fortë është ai që bërtet nëpër shtëpi bën zhurmë. Jo, jo që bërtet, por që kron situata që ti çfarë, më fal, çfarë ndërhyret e debati gocave po? Okay, tre herë. Po, po ndërhyre bukur. Po. Nuk po shiko, ka audiencë. Edhe s'më pëlqen as të audienca e madhe, ka që janë duan nuk duan ofendime, nuk duan kërcënime, duan përgjigje të qeta, më kupton? Po. Edhe ti e ke kapur atë audiencë, kaq. Se nuk janë të gjithë 100% që duan, hajde tani shajm, kush shan i pari dhe kush shan më tepër. Kështu, ti sipas teje, ti mendon për e dobët? Jo, si, jo, jo. A jo pra? Unë mendoj kam shumë jo. Vera që për shumë po pra, ti mendon si se a jo mendon që në mendimin që kam si koncept, si ka lindur këtu koncepti i lojtarit i fort që është lojtar nga të smuas që kreon situata, jo. Ato në mund se kam. Nësë jam është, a. Jo, është shumë dimensional lojtari i fort. Më kupton. Po këtë në them, edhe fakti që unë për shumë unë them, nuk është unë e nën vlerësoj vetën time që them, a, unë se mendoj fitoren. Unë jam realist, unë jam fut, kam një muaj këtu, si mund të pretendoj unë të fitoj një konkurs, një gjë, ku njerëzit këtu kanë 4 muaj. Është e pa mundur. E kupton që po të them unë? Nuk po të thot njeri që... Nuk është unë e them, a, jo, kavolo, la verita, realiteti. Tu adhi, po që të sori që mendon? Qetësori është ndryshe, ai ka fituar një Big Brother, e ka bërë. Njerëzit janë i ka po edhe njërësit... në Big Brother e parë me të njëjtin psikologji fituese është futur. Qetësori dim unë edhe ti e dim që nuk e ka për ta fituar. Unë po pretendon ta fitonte, po nuk e fiton. Pretendon finalen sipas ti. Po. Ti pse se ti nuk e pretendon finale? Nuk e kam pretendë, do të pëlqejmë te finale, po jo pretendë. A pretendon se ta fitosh finalen? Të shkosh në finale, më falë, se të vesh që rapën. Do dëshiroja, po. Pra, po, dëshira arjet me punë, me lojë të bukur. Po, prandaj, nuk mund, unë e di, unë shiko, për të arritu në finale, mund të bëjsh, shiko, këtu shumë e thjeshtë. Ju keni një gabim. O, bledi, më thu, mua më thu, a këtu edhe... Ju keni një gabim të gjithë. Ti mund të kreosh një, mund të bësh edhe një të një afri me një njëri, një lidhje, një gjë dhe e të jetë. Ju keni një gabim të gjithë. E kja këto... E keni par Big Brother nga televizori, keni par kush është lojtari fort ky dhe kjo dhe kjo, e tani edhe në mundin tua është që ti është lojtari fort, duhet ti si këto. Kjo është e vetëmja rrugë, jo. Ti të thash dhe që parë, të kam thënë dhe herë të tjera. Eh? Se? A, në tha. Të gjithë. Ne ta një shtrim, po. Po, sërë, i ashtë.